Diskutojnë. E la të hapur në fakt edhe një ribashkim të partijës po demokratike, kjo... tha ajde të zjedhim kandidatët më të mirë, që t'jemi kundër dhe të fitojmë të zjedhe. Për dëja është e bashkuar. A ka zëra kundra ka? Kështë, kjo është historie në bëllu. Kush është problemi? Problemi është ana formale. Diskutojnë njëri vula, ka ishë këto, këto janë. Legitimitetit duke të dilë në shesha të jetë dalin 50.000 qytetarë si shdollën, si shkandal 7 korik, si shkandal 1 metë korik. Këta që pretendojnë që uh, Ne kemi legitimitet, në këta si janë bledhu njërë, s'kanë skan zirë 5 veta në rrugë të protestojnë. Që shky legitimitet? Këta përdorin mbajnë e një telefon, Facebook, dalin në rizuaj, kemi këtë, kemi këtë, në pikpame juridike. Legitimitet i shë ajo që t'jep qytetari, që t'voton qytetari, qytetari. Nuk t'a jep, asë ambasadë amerikane, asë ambasadë gjermane, t'a japin shqiptarët me vot në sheshe duke folë e t'je. Janë ndjekur procedura antiligjore, tha zoti Fokshi. Për kë janë ndjekur? I referoj ku strukturave. Për kë janë ndjekur? Pa ish mendimi i ti, nuk e diun çfarë mendimi ka. Unë na pikpamja e zgjedhjes së primarëve që kanë parë të BDK ka qenë proces normal. Natyrisht Edi Rama ka përdorur strukturat e veta për të goditur opozitën. Normalisht këtu edhe zyrtar të tjerë që kanë qenë në opozitë përpara, po duhet të thënë këtu që nëse po e kalojmë çikte me Goningali, nëse me Megoningalin pra me alibin, goditi bashën, goditi edhe metën, se janë gjithë aty, po goditi e doktorin më vonë, më, më falin po më vonë me e, qështjene non-gratës, basha u, u shantashua, u mërpen këtu në rama. U mërpen këtu për qitur interesat e opozitës, dhe këtu kemi pse fshiemi, u shqitë në zjedet, u shqitë pësëqeshori, u shqitë në protestat, u shqitë në gjithat, a i këtu e një që shikohen. Tani, a, a ka gabime politike? Ka gabime, po ka dhe trafi dhe duhem parë këtë gjëra. gjera. Në qëfse këta se që ndorë nga këto, tjeni të bindur se shikoni, po masivizohen edhe më shumë. Këte janë mërzitur e socialistët, jo më demokratët këte. A të dohet të rishë, Zodi Basha, Zodi Berisha tha do të ketë një komisionit e quaj e mhetimor për të nëzirë un, për fundime përsa i bërket shiko, fondeve un, ruse, po në fakt e ndë nuk e kemi një un, raport përsa i bërket shiko, asaj që ka ndodur. Në mënyrë më të sinqertë, unë un, nuk jam për këto përqajt brënda partive, unë nuk jam, e zdo mos të ekopozita dhe të kjo, për ti gabime e që ata kanë, por në pikpame politike edhe ish leadershipi politik, basha apo këta tjerë, duhet në baj qëndrimet qarta, deri këtu dhe pik, kjo mund të zjasi, thash i qik atë bashkimin, e për dësë në kuptimin e maksimizimit dhe vodave, po së mund të ndalohet të rrugën e drejtë qytetarve që dalin shesht për problemet dhe halet që i ka në amin gjezi dhe krimi, korupcioni, shpopullimi, të gjitha këto. Kjo to. e ku një bindur dhe kjo piesa.